Kërkojmë falje që na është dashur, kërkojmë falje që u dash ta ndërpresim këngën dhe klipin e MC Kreshës, që Gyzel mirë, po do ta transmetojmë në emisionin tjetër, për shembull të hënën apo në emisionin Bonbon. U dash ta ndërpresim për shkak të mysafirëve të shumë që i kemi sot në studio. E thash edhe në fillim të programit të mëngjesit që sot në Prizren do të filloj edhe festivali ndërkombëtar i stripit dhe i karikaturës, dhe me këtë rast kam disa artistë të ftuar. Është zoti Gjent Alantar, artist i Walt Disney, më pas Alessandro Boci, strip artist, zoti Gani Sunduri, organizator i festivalit, dhe Aleksandrin nga Këshilltare e Kulturës në ambasadën e Francës. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët. Po duke u qesh Aleksandrin, me që në fillim programit mëngjesit i thash që po më vjen vështirë me ja thonë ndi emrin, edhe ja thash vetëm emrin. Aleksandrin, your surname was? Gerarda. Okay. Mirë, stripi dhe karikatura janë arte pamore me porosit të thellë, në fakt në të shumtën e rasteve të shprehura edhe në mënyrë humoristike, gjë që kjo i bën në fakt njerëzit më të afërt për këtë art. Këtu do ta fillojmë sot me organizatorin, na tregoni se çka pritni prej këtij manifestimi që është i 8 me radhë, po? Sot në ora 7 në Prizren Hamam do të bëhet hapja e festivalit të 8 ndërkombëtar të stripit dhe karikaturës. Të gjitha punimet janë vetëm të përfunduara dhe vetëm presim të bëjmë hapjen. Presim shumë nga kjo festival, dhe me që se jeni duke parë që kemi edhe mysafir botëror eminent që janë artistë të njohur të kësaj lëmie. Presim shumë, mëse shumë ti mund të them arsyeja dhe organizimi i këtij festivali është që të bëjmë një tërheqje të rinis që të dojnë ose të adhurojnë stripa si përpara që kemi pasur radhin. Është një lëmi shumë e mirë, e vyshëm edhe për rinin edhe për kulturën tonë kosovar. Zoti Gani, cila është veçanta e këtij festivali këtë vit? Çka do të ketë risi? Do të ketë risi, do të kemi prezentimin e filmit të animuar Tarzani, që është edhe prezent anëtari aty në atë workshop që do të mban, dhe është vetë artisti që ka vizatuar në atë filmin vizatimor. Kemi edhe risit të tjera, kemi po ashtu edhe shpallosjen e numrit të parë të stripit Shqiponia të vizatuar nga unë, po edhe ashtu kemi risit të tjera në gjatë festivalit që do të bëhet për 3 ditë. Sa artistë kanë marrë pjesë të herë? 16 artistë janë në këtë festival. Nga Bullgaria, nga Turqia? Kemi 2 nga Turqia, nga Kiproja, Bullgaria, Maqedonia, Franca, Italia dhe Kosova kemi, 3 nga Kosova. Mire, kemi këtu edhe Gjeni Alantar, është një artist i Walt Disney. Fillojmë me atë tash që në fakt e ndjek rrugën e babës së stripit, pra Walt Disney. Çka do të thotë për ju stripi si krijues? Vous suivez le chemin de votre père en tant que créateur de Walt Disney. Qu'est-ce que les comic books représentent pour vous? Pour moi, le comic book, en fait, c'est un pied-à-terre en fait, dans le milieu artistique, et c'est vrai que ça permet tout le temps de rester dans le monde du développement du dessin constant, que ce soit comic books ou dessin d'animation, on est tout le temps dans le même registre. Për mua, stripit dhe karikatura, dhe me thonë, janë një pied-à-terre në botën e artit, edhe mundsojnë të jem çdo herë në kontakt me evoluimin e teknikave ndryshme të artit. Et en fait, ce qui se passe, c'est qu'avec le dessin d'animation ou les comic books, finalement, bon, moi, comme j'étais spécialisé surtout dans les décors layout, en fait, c'est création des ambiances, de l'atmosphère d'un lieu, donc dans les comic books aussi, c'est ce qu'on retrouve. Il y a toujours les décors en présent. Për mua, si designer, e veçanta është se në strip dhe në karikaturë, dhe me thonë në comic book edhe në kartun, e gjejmë atë mundësinë për qenë kreativ dhe për të krijuar ambientet ndryshme. Et en même temps, par exemple, là, ce que je suis en train de faire, il y a un livre qui va sortir qui s'appelle LTD. Et là, ils m'ont demandé en fait de créer les décors pour ce livre. Parce qu'en fait, ils ont les personnages, mais ils ne savent pas comment créer les décors. Dhe në njëjtën kohë, ajo që jam duke bërë aktualisht për librin që të dal LTD, është se krijues të këtij libri, domethënë kanë personazhet, por nuk i kanë dekoret, nuk i kanë dizajnin dhe
këtë ja kanë kërkuar që qenti ta vizitoj. Et en fait, bon, ce qui se passe, c'est que comme je suis architecte à la base, j'ai remarqué en fait que dans tout ce qui est bande dessinée et tout ça, il y a très très peu de décors qui sont mis en avant, en exergue. Qenti është arkitekt dhe ka parë se në comic book përdoren shumë pak dizajnimet e ndryshme edhe kjo ka shtyr që të angazhohet në këtë drejtim. Voilà. Et c'est pour ça que moi, les projets que j'ai maintenant à l'avenir, c'est de développer surtout tout ce qui est décor. Parce que c'est un manque qu'il y a énormément dans les comic books. Dhe projektet që kam në plan janë që të zhvillohen sa më shumë dekori, hyrja e dekorit në comic book, sepse është kjo diçka që i mungon. Në biografinë e zotit Gjend, pash që është artist i Walt Disney. Dans votre biographie, il a remarqué que vous êtes artiste Walt Disney. Po me siguri për artistët e rinj kosovar është një kënaqësi dhe është ndoshta mund të përfitojnë edhe nga përvoja e tij. Pour les jeunes artistes kosovars, c'est une excellente opportunité de profiter de votre expérience. Bah, c'est une expérience qu'on va faire partager tout à l'heure au festival d'ailleurs. Është një përvojë që do ta ndajmë mas dite në festival me artistë të ndryshëm. Parce que là, je vais dévoiler la technique que j'ai utilisée, que j'ai montée moi-même pour le film de Tarzan. Sepse gjatë këtyre demonstrimeve do ta shpalos teknikën që ka përdorur dhe ka krijuar për Tarzanin, për comic bookën e Tarzanit dhe filmin e Tarzanit. Un film sur lequel j'ai fait quasiment presque 25 minutes de décor dans le film. Film cilin i ka bërë për afërsisht 25 minuta dekorit gjatë filmit. So keq që jam strip artist do të më ndihmonte shumë ndoshta kjo sa. C'est dommage qu'il soit pas un comic book artiste. Sinon, ça aurait pu l'aider. On se reverra au festival de toute façon. Do të shifem në festival, do t'ju shpalos disa teknika. Mirë, do të kalojmë tani tek Alessandro Boqi, një strip artist. Stripi dhe karikatura në vendin juaj në fakt zënë një vend të veçantë, a zënë vend të veçantë edhe autorët e tyre. Les comic books et les cartoons, enfin les BD ont une place importante dans votre pays. Est-ce que les artistes ont également une place importante? Les artistes, ils sont... Est-ce que les artistes ont une place importante, une place aussi importante que les BD, que les comic books en Italie? Est-ce que c'est important la place de l'artiste? Si, les artistes c'était très important pour les pays de l'Italie et de la France. Artistët janë shumë të rëndësishëm jo vetëm në Francë, por edhe në Itali gjithashtu kanë një vend të rëndësishëm këtë lami. C'était très réaliser le travail graphique. Ata realizojnë punën grafike, domethënë vizatime. C'était très important transformer les scripts du scénariste et travail visible. Është shumë me rëndësi të transformohet skripta, puna e skenaristit në punim vizual, domethënë punim që shifet me sy. Me siguri keni parë punimet e artistëve kosovar gjatë këtyre ditëve sa keni qëndruar në Kosovë. Cili është mendimi juaj për punën e tyre? Vous avez sans doute vu les travaux des artistes kosovars dans le domaine. Qu'en pensez-vous? Oui, j'ai vu les books de Gani et j'ai vu de bons artistes, de bons travail graphiques. E ka parë librin e Ganiut dhe ka parë punime shumë të mira, domethënë En Italie, ce travail n'est pas repérible. Ils sont only Kosovo. Këto punime mund të shohim vetëm në Kosovë, në Itali, domethënë janë pa Matralla? Matralla ma. Mirë, një pyetje për këshilltarin e kulturës në ambasadën e Francës, zonin Aleksandrin. Sa jeni e kënaqur me punën e cila është bërë nga djelmoshat e Kosovës për festivalin e stripit dhe karikaturës? Satisfait du travail des jeunes kosovars pour le festival de la BD. Alors, moi, je ne suis pas une spécialiste de la BD, mais ça me paraît très très bien.
Nuk jam specialiste e comic book edhe kartunëve, por duket punë fantastike. Mirë, nuk është vetëm tek punimet, por në përgjithësi tek organizimi, tek interesimi, komunikimi me artist, mysafir. Ce n'est pas seulement au niveau de la technique, etc., mais c'est au niveau de l'orga, de la com, etc. Ce que tu peux dire, c'est que l'ambassade de France et l'Alliance française sont très soucieuses de soutenir les événements culturels du Kosovo, notamment les festivals locaux, et de favoriser les échanges avec la France, et que le festival de Gani remplit toutes ces conditions. Ambasada e Francës në Kosovë është e përkushtuar që t'i ndihmoj kulturës kosovare të zhvillohet sa më shumë dhe në këtë drejtim ambasada dhe Alianca Franceze dhe në këtë drejtim kemi mbështetur Ganiun dhe festivale tjera lokale që të marrin për masa sa më të mëdha. Me siguri, kur keni vendosur që t'i ndihmoni artistët në këtë rast, keni pasur parasysh që në fakt karikaturat depërtojnë më lehtë në shpirtin e njeriut edhe qëndrojnë gjatë, edhe qëndrojnë më shumë. Gjitha ka një mesazh të fuqishëm, do të thonë një mesazh që me kush e di sa fjalë nuk do të mund ta thonim. Lorsque vous avez décidé de soutenir ce projet, vous avez peut-être eu en tête l'idée que les caricatures restent gravées plus longtemps dans l'esprit des gens et passent un message plus facilement que les messages écrits, etc. Bah évidemment, la BD a deux avantages. Un, c'est visuel, ça parle aux jeunes et effectivement, on peut en garder des impressions dans des livres et sur des affiches. Donc c'est évidemment un art particulièrement facile à exploiter. Comic books, do të thonë, është një art që mund të përdoret lehtë për të kaluar mesazhe të ndryshme. Mbesin gjatë, do të thonë, punimet që mund të përdoren edhe matutje, edhe është art vizual që mund t'ju përcjell të rinjve mesazhe pa pasur nevojë të shprehemi shumë. Kalojmë te zoti Gani, ju që keni në fakt merita për tubimin e këtyre që përmendëm dhe të tjerëve që nuk i kemi në studio, pra kam fjalën për artist, si e shihni të ardhmen e stripit dhe të karikaturës në vendin tonë? Po bëj këtë pyetje nga se këto punime kanë filluar kohëve të fundit depërtojnë ndoshta edhe në internet, në përfaqe të ndryshme, kam pasur mundësi të shoh. Mund të them kështu që 15 vite, prej viteve 90-2005 deri më 2005 ishte një ngjelje të stripit, nuk ishte një interesim jo vetëm tek ne në Kosovë, po edhe më gjerë. Por prej 2005-ës është bërë një interesim i madh në botë. Është rritë numri i tirazheve, është rritë kërkesa e artistëve, është rritë edhe interesimi për leximin e stripit. E po është arsyeshëm që edhe na në Kosovë të vazhdojmë me punime të stripit. Kemi krijuar stripe, jemi munduar duke bërë edhe botimin e tyre, ndoshta nuk ka qenë shitja si kemi pritur na të jetë shitja e mirë në Kosovë, po përsëri jemi të kënaqur dhe jemi duke vazhduar të botojmë ndoshta jo rregullisht, po ndërkohë edhe jemi duke botuar stripa, për shembull si stripi Shqiponja që do të shpaloset edhe në festival. Mirë, po kalojmë përsëri tek zoti Gent like gentleman. Yeah. Cilat janë vështirësitë e një punuesi, apo një karikaturistit, një artisti? Quelles sont les difficultés que rencontre un auteur, un créateur de BD ou de caricature? La première difficulté déjà, c'est le dessin, techniquement être bon en dessin. Savoir s'exprimer par le dessin, et comme disait la représentante de l'ambassade, là, en fait, c'est un langage international, le dessin. On n'a pas besoin de parler italien, français, allemand ou kosovar ou ce qu'on veut, c'est international. Donc il faut savoir s'exprimer par ce biais-là, par le dessin, être capable de le faire. Vështirësia e parë është teknika e vizatimit. Duhet, si që tha dhe zonja Gerardin, stripi mundëson që të përcjelli mesazhe pa edhe nëse nuk flasim gjuhë, nuk kemi nevojë ta flasim frëngjishtën, italishtën, shqipen apo një gjuhë tjetër, mund t'i kuptojmë mesazhet përmes vizatimeve. En fait, la complexité aussi, après, c'est un énorme travail. Il y a énormément de travail, ça ne se voit pas. Souvent, on se dit c'est pour les enfants, donc c'est facile. Faux. En fait, c'est très, très, très compliqué professionnellement, donc il faut travailler. Et il n'y a pas de secret,
C'est le travail, c'est pas le talent, le travail d'abord. Vështirësia e dytë është kompleksiteti i punës, domethënë është punë që kërkon shumë punë, janë punime që kërkojnë shumë punë, nuk ka sekrete. Duhet më shumë punë apo ide më shumë? Est-ce qu'il faut plus de travail ou plus d'idées? Les deux. Të dyjat, që të dyjat. Po, Qendi tha që vështirësia është se mendojmë që këto stripi është për fëmijë dhe domethënë nuk duhet shumë punë, po është krejtësisht kjo ide e pavërtet. Duhet shumë punë dhe nuk ka sekret, duhet punë dhe kaq. En fait, ce qu'il faut, c'est développer l'imaginaire. Et ce que disait Walt Disney à l'époque, en fait, il disait un dessin animé. En fait, il a son sens que si on ne peut pas faire un film, c'est-à-dire si on est obligé de passer par le dessin d'animation. Mesazhi i Walt Disney në kohë më të hershme ka qenë që stripi duhet krijohet atëherë kur nuk mund të përcjellë mesazhe përmes filmit. Pra duhet ideja është të kalohet përmes stripit për të kaluar mesazhin. Po, zoti Gani, strip bërësit, strip punuesit në vendin tonë me çfarë problemesh ballafaqohen? Më së shumti. Kemi problem me publikimin e tyre. Është lehtë të botosh një strip në Francë, në Itali ose në vende të tjera, ki lexues dhe ki vend ku të mund të shitish ose ndonjë botues të ndihmon. Tek ne është problem që na çdo send që vizatojmë, do me vetë të përkrahim dhe të publikojmë ato, të bëjmë shpërndarjen e tyre ose mbledhjen e tyre. Aty është problemi ynë. Kemi, si të thatë edhe në internet, interneti është një lloj komunikimi shumë i shpejtë dhe shumica po e kuptojnë që është dal një strip. Kemi edhe kërkesa të shumta nga Gjermania, shqiptar që jetojnë ose nga vende të tjera të stripit Shqiponia, po është ajo që smujmë të deportojmë deri aty. Distribuimi edhe të punë të tjera janë vështirësitë tona më të mëdha. Dhe është diçka mjaft e kushtueshme? Është e kushtueshme. Po, vlen edhe të punohet nëse shitet ajo, vlen edhe të punohet, mund të përfitosh edhe prej asaj. Dhe si do të vepronin në të ardhmen kur e thatë që keni kërkesa në diasporë që të depërtoj stripi? Është vështirë, jemi duke menduar këto si do të dërgojmë jashtë, më shumë kemi kërkesa nga jashtë se sa në brenda në Kosovë. Po ata që janë në Kosovë kemi lehtësi, mund të përcjellen, disi prej dikujt tjetër mund të përcjellet, po nuk kemi edhe një distribuim të fortë në Kosovë që mund të japësh një strip edhe ai të bën nëpër kiosqe distribuimin. Kiosqet tona për fat të keq që janë në gjendje mizore dhe nuk shpërndahen. Mirë, me që jemi në pothuajse në fund të kohës së rezervuar, do doja të pyesja edhe zonën Aleksandrin. Do të vazhdoni edhe më tej të përkrahni artistët kosovar apo cili në fakt është projekti i radhës i ambasadës së Francës? Est-ce que vous allez continuer en tant qu'ambassadeur de soutenir ces projets d'artistes kosovars et quel est le futur, le prochain projet? Le prochain projet, c'est le cinéma et la photo. Et nous soutenons des projets culturels sans arrêt, avec des moyens limités, mais avec beaucoup d'enthousiasme. Projektet e ardhshme kanë të bëjnë me kineman dhe fotografin. Kemi përkrahur dhe do të vazhdojmë përkrahim në mënyrë të vazhdueshme projekte të ndryshme të kulturës kosovare. Dhe tani do doja nga një mesazh nga secili për artistët e rinj, për strip bërësit e rinj, duke filluar nga zoti Alessandro Bocci. Si vous pouvez faire passer un message aux jeunes artistes du Kosovo. De continuer à travailler dans cette panier avec ce bon travail et visionner les autres désigneurs du monde. Mesazhi i tij është duhet vazhdohet punohet në këtë drejtim, punohet sa më shumë dhe të shikohen punimet e artistëve të tjerë botror, në mënyrë që edhe ndoshta të inspirohemi më shumë. Edhe është hera e parë që takoj një italian që flet frëngjisht. C'est la première fois qu'il rencontre un Italien qui parle français. Ah, moi je parle peu de français. Mr. Gentleman, Mr. Gent, mesazhi juaj për artistët e rinj. Well, tell it. Dream it, do it. Dream it, do it. Yeah. Work it, then do it. Then do.
Mirë, falenderoj shumë. Kërkoj falje që minutazha ishte mjaft e limituar, megjithatë prisnim që do të kemi vetëm 2 artistë, mirë, por ja që u bë më shumë. Sidoqë që tjetë, ju uroj suksese sonte dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit shumë. Merci. Miq të dashur, mos harroni sonte në qytetin e bukur të Prishtinës, edicioni i 8 i radhës i festivalit ndërkombëtar të stripit dhe karikaturës. Patëm artistë dhe patëm organizatorin e festivalit zotin Gani Sunduri, më pas patëm gjeni Alantar, një artist të Walt Disney, Alessandro Bocci, strip artist, dhe nga ambasada e Francës patëm këshilltarën e kulturës, zonin Aleksandrin. Ne jemi në minutat e fundit të programit të mëngjesit, për fund do të sjellim tek ju edhe hitin e javës. Ju urojmë një vikend të mbarë dhe të këndshëm, do takohemi përsëri ditën e hënë. Massaget fin pite. Get on your knees, do it in fall ose le. I'm not your toy boy, have fun se ik. Ritune, titune, ambel, dio to the nika. So mean.